Unë të përdonimin më të mafë, që janë shuar të mu. Ja shikoje, ma nëzirë pak lutem, Erion Veliaj, gëzuar datlindjen Agjencia e Parqeve. Në këto 7 vite, kemi 550.000 pe më shumë. Të të dhe një kënde... Më shumë, më shumë. 550.000. Më shumë. Se ka pas e të tjera. Ky është përdhunim, dhe më thonë, këshu i inteligencës kolektive. Ky pretendon se ka mbjell 550.000 pe. Më shumë në 7 vite. Nësa komo, nësa ko. Për 7 vite. 7 vite... 550.000. Ue? 710.000 vite. Ata kishit ju në atë kosh dhe bende që... 7.000 muaj. 550.000 pen për 7 vjet. Here, që e është punëtor, disme? Qa është kërë? Që e është punëtor? Që e mbat lafën? Shiko, që kjo është një kokra e mashtërusi. Po e ti? Pa mashtërusi mirë, i dashur, i but, i di, si... Si që e këta? Po dalë pse akuzon kotë? Si akuzon? Bërë një logariti, një sapë. Ha. Në 7 vjetë, 550 pem, mua më duket kretë normale. 550.000 pem? I thonë 220 pem në ditë. Sa i thonë në ditë? 220 pem të mbjela në ditë, cikur të punoj e natë në vitit të ri. 220 pem në ditë ka mbjel kë? E mu. Po ja që e... Fali, bini pak lapsit, ju lutem për 7 vjetë. Na bërë regjia me telefon llogarin. 7 vjet herë 365 ditë. Bëjnë 2700 ditë. 2500 e ca. 2500 e ca? 2500 e ca ditë. S'po t'a prishe, ja. 2500 ditë. Po t'a pjestosh 550.000 me 2500. Del 220. E 220, mos ja 20... 220 pëmë në dit! Hala, bëjësë, bëjë... Kuja fut Supermanit, kuja fut... 100 veta i smet... Kuja fut, gjithë dhe ja fut... A ka dita 24 orë paka shumë? Po! E, paka shumë, 100 veta të mbjetin nga 1 pëmë në orë. Po pëse së... Apo 200, saj, e... 200 pen, 220. I bjen 10 pen në orë. 10 pen në orë. Për 24 orë, kanë punu 24 orë, pa ndër premje, dhe kanë mjallë 10 pen në orë, more. Edhe në Korikë, e në Janar, e në Shkurt. Po. Shi, Beshën, Furtun, kë është punëtorë, mo. Kë i duhet atë... Atë dheote. Kuj? A dheut. Kuj? Ose me me dheut. Shiko sa është i kërku për forcime Ukrajina. Ha. Dhe njërës të tjilë duhet qëjmë në Ukrajinë. Oje. Që ti baj balë Rusin. A që pëmë sa kam gjerë qëjmë. Unë në dojnë që ta qëjmë në Ukrajinë, ma ta ndimojmë Ukrajinën, ma janë gjyna mërë. Po vajti që vajti. Kërkoj njërës të zotë mërë, njërës të aftë kërkoj nja. Ky duhet qëjmë në Ukrajinë. Po bani më i gjes. Rejsmet. Bani më i gjes shpirti. Qëjmë në Ukrajinë, ta ndimojmë. Këte ministrat pa mbrojtjes gjithë. Prite. Po kërkojmë efekt... Vajti që një ditë në Ukrajina. Vajti? E pe përparuan trupat Ukrajina se ja quen Rusis ku finë dhe thana. Ku e të... E... Bolje dhe thanë, e? Po e... Bolje dhe thanë, sa për t'ja mu ku finë. Ka gjatë sa i bje 550.000 pëmë. Po. E është këtu, kalon Volgënë, kalon Leningradënë, kalon Moskënë. I del në Kamçatka. A di e në Kamçatka, e? E. Po ti mbjellësh 550.000 pen. Me i distant në rrugë. Në rrugë zakonisht mbjellën gjdo 10-15 metra. Ja. Po unë për ta zbes pak, për ta bëj 5 metra. 5-6 metra. A shu e shë? E di sa kilometra rrugë mbjellën me pen? Sa kilometre? 3.300 kilometra. Do në thonë, e ti në sajon 3.300 km rrugë? Na, të vinë majmuni nga Senegali, pëmë më pëmë e të vinë tjera. Nga Senegali, pëmë më pëmë, të vinë majmuni këtu! E ikëm prapë, këput banane e ikëm prapë në Senegali. More, si mundet
tjetëri. Ma thoni pak për. Ha, më thoni këta bashkje tjetëri. Ne që dojmë i gjërë, shio, e përëmtoj këtu publikisht. Nese në mëngjesi, sa në trashtë vojë, të bëjmë një shkres. Dhe do i kërkojmë bashkis, të ne japë hartën, vendodhjen e gjdo teme në ato 550.000 teme.